Ka disa njerëz që kur i shën ndjen sikur i njeh prej shumë kohësh, jo sepse janë të famshëm, por sepse kanë sjellë diçka të tyre, diçka të vërtet brenda shtëpive tona, brenda ekranit vogël që ka lënë gjurmë shoqëri. Ajo që vjen sot e ftuar është Eni Jani, që shumë prej jush e mbajnë mend si era gjimnazistja me ëndra të mëdha nga seriali Njerëz dhe Fate. Por ajo ka qenë dhe vazhdon të jetë shumë më tepër se kaq. Ajo është gruaja pas kameras, regjizori, ideatore, e emisioneve televizive dhe bashkëshortja dhe nëna që ju desh të bëjë efort pikërisht kur gjithçka nuk ishte mirë. Ajo është artistja që ka gjetur interes dhe tek shkencat sociale dhe komunikimi, sepse Kureshja e ka ditur gjithmonë se arti dhe ndryshimi shoqëror nuk janë gjëra të ndara. Sot do flasim me Eni Janin, gruan e plot, me historinë e saj, mësimet dhe pyetjet që ajo vetë mbart. Mirë se vjen. Mirë se të gjeta. Të falenderoj për hapjen që bëre. Jo për fjalët e mira që the, po vetëm për një detaj që më preku dhe që unë, me thënë të drejtën, e them shpesh në për tavolina, jo se janë të famshëm. Edhe të falenderoj për këtë, sepse në shoqërinë tonë, kjo fjala i famshëm ka marrë një konotacion që e thonë dhe nuk e kuptojnë çfarë thonë. Dhe është e vërtet. Unë nuk jam e famshme. Unë thjesht jam një njerëz si gjithë të tjerët, që kam një profesion që më bën më të dukshme se dikush tjetër. Po kjo nuk do të thotë që jam më e famshme apo jam më e mirë se dikush tjetër që nuk e ka këtë mundësi për të qenë publike siç më jep mua mundësinë profesion. Dhe unë ndieva shumë mirë kur e dëgjova sinqerisht. Falenderoj. Neve të dyja jemi parë në Akademinë e Arteve në atë kohë, sot Universiteti i Arteve. Dhe unë mbaj mend ditën kur ti ke ardhur me babin e shoqëruar për konkursin. Ti ke qenë diçka 2-3 vite poshtë meje. 2 vjet kam përshtypjen. 2 vjet poshtë meje. Po, për shembull, ti po më kujton dhe po më risjell ca emocione që unë për shembull nga emocionet e tepërta unë nuk kam fiksuar shumë gjëra. Jam shumë kurioze të dëgjoj tani çfarë do më thuash. Jo, ishte interesante për mua, le të themi që isha një brez pak më i rritur, kur të pash që po hyen në akademi për konkursin dhe thash, kjo vajza që nga shumë e bukur. Dhe këtë perceptime sa duket nuk e pata vetëm unë, po e patën edhe regjisorët e serialit Njerëz dhe Fate, ku të morën për rolin e Erës, që pastaj u bë ky rol i madh ikonik, i cili të ndoqi për 20 vite më shumë nga mbrapa. Tash ti do t'i ikësh Erës apo Era nuk do t'i iki prej teje? Çfarë marrëdhënie ke me këtë Erën? Unë jam shumë në paqe si Eni me Erën. Sigurisht që ndodh kur më thon Era, them shiko se nuk kam vetëm Erën, kam edhe gjëra të tjera, por nuk më bën të ndihem keq. Nuk më bën të ndihem keq sepse është një gjë që kam kujtime shumë të mira dhe më ka dhënë ndjesi dhe emocione shumë të bukura. Dhe e bukura është që kur më thonë Era, unë përjetoj të njëjtat emocione dhe të njëjtën ndjesi dhe kuptoj çfarë impakti pati ai serial edhe se sa shumë kemi hyrë në shtëpitë e njerëzve me atë serial që për fat ishte fati im të isha pjesë e atij seriali. Edhe nuk ndihem keq për këtë dhe nuk mund të them që pse më thon Era ndihem keq se un kam edhe role të tjera edhe jo, më pëlqen. Është shumë më interesant. përkëdhel sedrën me të drejtën. E kuptoj. Po unë do kisha dashur në fakt që ti të kishe edhe ca role të tjera që Era Era të kisha dashur. Ishte kjo ikona. Por shikon nganjëherë njeriu edhe në përgjithësi po ta shikosh. Janë disa role që ato mbeten, çfarë do lloj roli që të kenë bërë aktorët e tjerë, edhe që mund të kenë realizuar shumë mirë, prap mbeten 2-3 që mendohet që aty e kanë patur kulmin e tyre. Por jo se nuk e dua unë këtë gjën, por kështu kanë qenë mundësitë edhe kinematografia, zhvillimet kinematografike në Shqipëri. Pastaj unë kam base diçka më tepër në teatr se që mund të kem në filma. Dhe shpeshherë gjithmonë ngacmoj me këtë pjesën e teatrit, po ju keni ardhur në teatr, se unë kam dhe role në teatr. Do me thënë, jo, ne kemi ardhur, por neve aty të mbajmë mend, aty të kemi qef se ka qenë filmi i parë dhe fillojmë flasin në përgjithësi pastaj për ndjesitë që kanë në lidhje me serialin. Ke ushtruar disa disiplina
në kohë të ndryshme, paralelisht me to, regjinë televizive, aktrimin në teatr, nuk e di, mësimdhënie e ke bërë? Jo. Jo. Ke një organizat e cila merret me teatr në grup mosha të vogla në qytete të ndryshme, për teatrin si një formë edukimi. Dhe mua personalisht më mrekullon, t'jem me sinqert, më mrekullon fakti që një krijuese, grua nuk e shikon veten vetëm në një disiplinë, por do ta shprehë veten në mënyra nga më të ndryshmet. Por pyetja është, kjo vjen si rezultat i mungesës së një qëndrueshmërie në profesion, duke u përpjekur për gjetë disa shtigje të tjera për të zhvilluar, apo vjen si një pasion për të shprehur në disiplina të ndryshme? Apo si qëndron kjo? Se Brezion ka pas vështirësi të mëdha në rritjen profesionale. Unë mendoj, Sabin, që janë gjitha bashkë. Unë si natyrë jam natyrë që më pëlqen të provoj. Nuk stepem asnjëherë dhe nuk tërhiqem. Guxoj shumë. Por sigurisht që ka qenë edhe pamundësia në hapësira të ndryshme dhe ti përpiqesh që ta gjesh veten diku tjetër që është afër me atë gjën tënde. Për shembull, siç ka qenë televizioni. Unë teatrin e dua shumë. Filmin e dua shumë. Po të më pyesësh për të dyja, sigurisht që kam debulesë teatrin, po kjo nuk do të thotë që Arsyeja? Sepse në film ti ke mundësi ta korrigjosh veten. Kurse në teatr je aty dhe ti duhet ta përmbledhësh gjithë energjinë, gjithë forcën, gjithë mundësinë tënde, gjithë energjinë tënde që t'japësh më të mirën aty. Sepse është më sfidues. Është më sfidues. Ti del dhe aty je përpara publikut, ti dhe publiku. Dhe se si do menaxhohet situata aty ka të bëjë vetëm me ty, pastaj gjithmonë duke të qëndruar brenda personazhit edhe karakterit që ti interpreton. Më pëlqen. Je gjallë, je live, je direkt, ndjen frymarrje, Çfarë të pëlqen më shumë nga aktrimi? Do cila është ajo gjë që nëse do duhet ta përkufizoj në një fjali, do thoshe kjo është arsyeja pse më pëlqen aktrimi? Njoh veten, Sabin, me aktrimin. Njoh limitet e mia. Njoh mbase dua të gjej gjëra që mund t'i kem shumë thellë ke vetja ime dhe nuk e di që i kam. Dhe nëpërmjet personazheve ti ke mundësi që ta kuptosh këtë gjë. Sigurisht pastaj edhe që ti je një me potencialin tënd mund të jesh një mundësi për të qenë një pasqyrë për atë që të sheh. Se në fund të ditës ti jep një mesazh në skenën që ngrihesh. Është ndërtuar një realitet për të trajtuar një fenomen dhe për të thënë atë që duhet të jetë edhe kush nuk duhet të jetë. Dhe ti je njëra nga ato hallka që jep një mesazh, që përcjell diçka. Ti gjithashtu ke këtë projektin që në fakt më prek shumë, teatri si një mjet edukimi, një terapi për brezat e rinj. Çfarë beson ti, domethënë çfarë fuqie ka teatri? Dhe pse përgjithsisht nuk kuptohet, le të themi, nga institucionet apo nga njerëzit, dhe teatri shihet thjesht si një mjet argëtimi, të ti pak përpara, dhe jo si një rrugtim për të rritur emocionalisht, si qytetar, si njerëz. Unë mendoj Pse nuk e kemi këtë kuptim nga audienca? Ku kemi se ngecur? nuk ja kemi ofruar. Se kemi ofruar. Kush ja ka ofruar? Unë nuk dua të përmend emra, po të hapim televizionet sot, unë nuk mendoj që ofrojmë ndonjë gjë që shërben për të ndërtuar një qytetar të mirë. Edhe mendoj që duhet punuar me fëmijët, sepse nëse do ta thoja në mënyrë figurative, janë një top brumi që ti s'ja ke dhënë formën akoma. Shoqëria joni do fëmijët? Është një shoqëri që investon Unë te mendoj që fëmijët? i do, po nuk di si t'i doj. Se unë nuk mund të them që shoqëria jonë nuk i do fëmijët. A ka parqe lodrash, ka mënyra argëtimi, ka mënyra eksplorimi? Po kam përshtypjen kjo është një çik edhe globale. Domethënë është një drejtim, një orientim që ne nuk e shmangim dot, po e mira është të mundohemi sa më shumë ta kuptojmë ne të rriturit për të ndihmuar se ata nuk e kuptojnë. Atyre i duket gjë
ku sa mirë, po argëtohem, po e kaloj kohën. Ma shpjego pak teatrin, që ti bën teatrin edukues, që ti bën në rrethet ndryshme. Për shembull, edhe me një moment fëmijët që do doje ta ndaje, një moment që të ka prekur. Them dy momente. Unë kam punuar dhe me gratë në burgje. Dhe ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme. Që do doja ta vazhdoja dhe nuk është se jam dorëzuar, por është çështja më kam vajtur pak larg dhe më duhet një lloj suporti pak më i madh që unë të mund të shkoj deri në Gradec. Kam hyrë e kam dalë sigurisht me lejen e instancave dhe shkoja për ditë, se ti e di që teatri është për ditë, dhe ato nuk e konceptonin dot për ditë prova. Dhe në fillim i dukej shumë e vështirë. E lodhshme, e mundimshme. Por nuk dorëzoheshin. Se shiko, përpiqesh të gjesh edhe gjurmët, unë jam natyrë për shkakun që bëhem njësh, nuk distancohem. Më pëlqen të jem shumë popullore me njerëzit, edhe mbase ato duke të njohur nga ekrani të mendojnë një çik qofse do ta them pak si për vetes, dhe ndërkohë kur ty të shohin që ti bëhesh njësh me ato, fillojnë edhe ta shprehin, ua, po sa kështu, se ne mendonim që ti je aktore dhe kjo dhe ajo, i them, njeria me dhe unë s'ka lidhje aktore apo pa aktore. Aktore është thjesht profesion. Dhe të rinë të shohin, po ma thot seriozisht kjo këtë, e kam e vërtet që e thot. Dhe kur shkoni pastaj një java parë ishte një çik që ti ndjeje një lloj vinin, po kishin një barrierë. Kishin një lloj sikleti. Po kam përshtypjen e kishin çik edhe me veten e tyre. Kishin siklet kur lexonin, kishin siklet të shprehurin, rinin me kontrollon me bistyrit si po më shikon, ç'a mendon për mua, domethënë po e bëj mirë unë këtë gjë, ato komplekset që mund të ketë njeriu brenda vetes kur bën një gjë që s'e ka bërë ndonjëherë. Po me kalimin e kohës filluan të ndiheshin mirë dhe kuptova që ndërmjet të tjerave filluan ta shohin veten ndryshe. Po kishin besim ke vetja. Që një nga gjërat që unë mendoj që ndikon teatri është pikërisht kjo gjë, që të rrit vlerësimin dhe vetbesimin. Si e bën teatri këtë? Nëpërmjet kujt mekanizme? Që ajo bën një personazh, një gjë që s'e ka bërë kurrë dhe unë jam në gjendje ta bëj këtë gjë. Do me thënë, nuk qënë ka kaq e vështirë për të bërë kjo gjëja. Nuk qënë ka kaq e pamundur. Dhe fakti që dikush erdhi dhe besoi tek unë, edhe ky është vlerësim. Dhe ajo, ato mbase nuk din t'i artikulojnë dhe nuk din t'i shprejnë, po me veprimet që bëjnë t'i arrin t'i kuptosh çfarë mendojnë. Dhe kur kemi qenë nga fundi, unë mundova shumë që t'i nxirja nga institucioni, dhe me thënë të drejtën ato dolën nga institucioni dhe shfaqen edhe në teatr. Wow, fantastik. Edhe kjo ishte mrekulli. Ishte ministri i drejtësisë, kështu ishte një aktivitet, ishte Femfesti dhe unë ndjen të lumtura që ishin pjesë e një aktiviteti dhe e shprehen dhe falenderimin. Dhe në fund fare më kanë thënë, më vjen keq sepse për shkak të vendit ku janë, për kufizimin e lirisë do doja të kisha pas kontakte, po është pamundur që ta kesh këtë gjë. Thanë, jeni tha, ne këtë një muaj e gjysëm që punuam, harruam që ishim këtu. Dhe kjo ka qenë për mua ajo fjalia që më ka prekur dhe kam thënë që sa mirë bëra që kam vajtur dhe se sa e domosdoshme është që të bëhet, sepse ja e kujtoj dhe unë prekem tani, një pjesë e mirë prej tyre janë kot aty ku janë për shkak të një momenti dhe të një akumulimi shumë vjeçar që janë detyruar të bëjnë një lloj reagimi që sigurisht quhet vepër penale. Por po ti marrësh jetën, që ato shumë pak mund të kenë folur se nuk lejoheshin gjëra të tilla, unë thjesht më shumë blija, se nuk dhe provat kur bënim kishim njerëz që rrinin aty edhe e kishin të ndaluar që të, por ti e ndjen, ti e ndjen njeriu kur është një gjë e pafajshme dhe reagimi që është bërë se i ka ardhur aty ku nuk mban më. Edhe mendoj që sidomos në këtë lloj kategorie, sidomos te këto gra duhet patjetër të bëhet, po kjo sado që lodhem unë kërkon një suport mbi mua në instancat caktuara që ta kuptojnë që burgu duhet jetë një institucion edukimi dhe dhe që teatri është një formë shumë e mirë për ta bërë. Dhe madje më kërkonin se ne bëm një komedi, bëm Shi në plazh, dhe ishte shumë e bukur të shikoje gratë që interpretonin burra dhe fillonin qeshni sepse u veshën me kostume. Domethënë u bë tamam një shfaqje teatri.
Dhe në fund thanë, po të bëjmë një dramë, dhe e kërkonin këto, e thash, po priti, thash, të fillojmë pak nga pak gjërat, pastaj e bëjmë dramë, të gjejmë një dramë, ta që t'jemi vetëm femra, dhe kuptova që donin ta bënin për të nxjerrë atë dhimbjen e vet, atë dhimbjen e tyre. Qa mrekullie kur arti kthehet në një mjet katarsisi. Në fakt ashtu është, po nuk e shohin, se në fakt jo kur është, po është. Thjesht duam që ta trajtojmë. Aktrimi. Duhet të mendohesh që të japësh tamam atë që ti tamam atë që ajo shkakton ke ty. Aktrimi është formësim, është të ndërtosh veten, të përmirësosh veten, të përmirësosh dikë. Kur vendose që do merreshe me aktrim? Dhe nga momenti që ti e ke vendosur dhe çfarë përfitimi kishe, dhe se si kjo gjë u transformua në kohë dhe si është sot, se kam përshtypjen që janë keq kuptime organike dhe normale që i ndodhin çdo kujt apo jo, çdo të reje, motivi pse do të bëhet aktore, pastaj kur fillon dhe hyn thellë në profesion, kupton që motivacionet ndoshta kanë qenë gabim apo që janë tërësisht të tjera. Jo, se unë kam patur shumë herët këto, unë kam patur që fëmijë, por nuk kuptoja dhe nuk e artikuloja. Dhe si thuash, kam patur dhe shenja që fëmijë. Për shembull, kam qenë në Kopësht dhe është bërë një film nga televizioni dhe kanë ardhur regjisorët që dhe si mbaj mend, se duhet të kem qenë 5 vjeçe, po mbaj mend skenën që erdhën na ulën përpara të gjithëve, na zgjodhën dhe më zgjodhën si aktore. Domethënë unë gjithmonë kam patur shenja që njerëz të televizionit gjithmonë më kanë zgjedhur. Pastaj kam qenë në 8 vjeçare, do bëhe një revistë tek revista Horizont, nëse mban mend, ka qenë pioneri, fatosi, unë kam dalë këtë gjitha. Se sa herë bënin artikuj dhe vinin në për shkolla, më zgjidhnin, më fotografonin, do me thënë gjithmonë aparati dhe kamera më kanë dashur. Po kam qenë fëmijë dhe nuk i kam dhënë këtë rëndësinë. Si fëmijë kam qenë jashtëmase edhe mbas televizorit. Do me thënë nuk ishte teatr që unë mos shikoja, nuk ishte radiodramatizim që mos ta dëgjoja, që ka qenë në radio që jepe, filmat i dija të gjithë përmendesh, dhe nuk është se ma ushqente njeri, po ishte si një thirrje e brendshme imja që e pëlqeja dhe doja ta shija. Dhe më pas ka qenë rastësia tek Telebingo, se në fakt po përmend edhe ishin ato vajzat që dhe më shikon Petri Bozo që ishte regjisor. Dhe unë kam qenë në vit të fundit të gjimnazit. Edhe më thotë, ti ke sy që flasin shumë. Pse nuk shkon njëherë nga akademia? Ajo gjëja ka qenë shkëndia që mua më bëri të kuptoj gjithë këtë gjën që unë kam patur që në Kopësht, në 8 vjeçare, në gjimnaz, mandatë shkëndim. Dhe pastaj thash, po shkoj dhe kur kuptova si funksionon të aktrimi, si funksionon të regjia, qa lëndësh kishte, dhe thash, po futem për regji, dhe i marrë 2 në 1. Mos shkoj thjesht për dramë. Dhe bëra regjin. Fati im pastaj ishte që në mjeshtri aktori unë kisha Drita Pelinkun, edhe ajo punon të jashtëmase mirë me studentët, jepte shumë. Do me thënë, një nga fatet e mia është që kam patur Dritën si studente, sepse ajo të dinte ti nxirrte gjërat që kisha dhe jo vetëm ti nxirrte, po ti dhe arrije ti kuptoje, se nga njëri nxjerr në mënyrë instinktive dhe nuk e kupton. Po ajo të bënte që dhe ta kuptonte, metodologjia e saj ka qenë fat për mua. Dhe ajo gjithmonë ma thoshte vogla, se kështu thriste vogla, vogla. Ki parasysh do ti po bën regji, thot, por do të marrin gjithmonë nga aktrimi, mos e lër pas dore aktrimi, dhe ajo kishte të drejtë. Gjëja e parë që unë bëra dhe të gjithë më njihnin si aktore, dhe në për intervista kur unë e thoja shiko se kam mbaruar për regji, nuk kam mbaruar për aktore. Por që dhe regjin e dua, kam tentuar, po është e vështirë në kuptimin jo për ta bërë unë regjin, po është vështirë në të gjesh formën, rrugën për të shkuar te teatri, për të marrë okejin, për ta bërë këtë, pastaj edhe nëse do e bësh në mënyrë të pavarur, dhe ajo ka vështirësitë e veta, sidomos sot.
është bërë shumë e vështirë me këto qerat e sallave që i kanë çuar në stratosferë, dhe ndërkohë edhe kur të suportojnë me një lloj mbështetje për ta bërë, ajo shifër është po njësoj siç ka qenë, dhe ndërkohë është rritur qeraja e sallës dhe ti mendohesh 7 herë që pritse. Dhe është gjunaf sepse një regjizor duhet të krijojë, kurse këtu duhet të merresh një herë të vraposh për këto gjëra dhe kur të vjen edhe pjesa kreative. Dhe kur vjen koha që ti duhet merresh me këtë gjë, ti je exhauruar dhe e bën e mbi sforcuar këtë punën e regjisë, ndërkohë që duhet të jesh e qetë dhe ta bësh e relaksuar. Nëse ti gjithçka do e kishe në rregull sot, gjithçka, në jetën tënde do ishte në rregull. Qa do bëja? Qa profesionet do bëja? Këto. Këtë. Këtë do bëja? Po do bëja regjinë, aktrimin, qa do bëja? Do t'i bëja të gjitha. Të gjitha. Të gjitha dhe po t'i kisha çdo gjë në rregull, unë do kisha hapur një teatr time. Okej, pra le themi ëndra më e madhe jotja është kesh një teatr tonë. Po. Dakor. Të bëj një teatr, Sabin, edhe për hir të vërtetës, mbase unë mund të jem çik ndryshe, mund të më quani fanatike, mund të më quani tradicionale, që nuk e do kisha dashur dhe do punoja veprat klasike, sepse janë harruar, nuk i prek njeri me dorë, edhe nëse i prekin, i trajtojnë si performanca dhe jo si shfaqje teatri. Më shumë i fusim ke body language, nuk kam asnjë gjë me atë lloj forme teatri, e kam ndjekur, më pëlqen, por nuk mendoj që të marrim një Shakespeare edhe kemi bërë më të bukurën duke bërë këtë gjë. Nuk, jam unë mbase natyra nuk më pëlqen dhe do kisha dashur që të keja i teatri im, nuk i diet, ta manifestoj se edhe mund të ndodhë, të trajtoja këto veprat që kanë një peshë, i kanë rezistuar kohës, që i kanë folur kohës dhe do t'i flasin gjithmonë kohës. Në mënyrën e tyre klasike, në ligjëratën e tyre, rrëfimin e tyre klasik. Absolutisht. Patjetër në trajtim ti mund të futesh çështje moderne dhe ti përshtatesh kohës, por duke ruajtur thelbin, pa dal nga. E kuptoj. Ti merresh edhe me regji televizive. Po. Dhe jam shumë kurioze të di si shërben teatri, kinemaja te regjia televizive, a është e mërzitshme, a është konsumuese, a e bën thjesht se të duhet ajo rroga dhe të duhet të rrisësh 2 fëmijë, apo ka kënaqësitë e veta regjia televizive, se janë shumë disiplina duken të ngjashme, po në fakt janë tmerrsisht të kundërta me njëra tjetrën. Varet dhe si do ti ta shikosh. Mendoj që ka të bëjë me njeriu. Sigurisht, unë këtë televizioni vajta sepse nuk i kisha mundësi të hapësirat që të punoja në teatr. Dhe ishte vërtet kjo, që ishte një lloj, isha e detyruar, po themi, që të bëja diçka që mund të ishte edhe ngjashëm apo afër me atë pjesën time të profesionit, por edhe ishte pa mundësia që nëse unë do kisha teatrin dhe do kisha mundësi të isha pjesë e teatrit, nuk do ta kisha bërë televizionin. Por kështu erdhën rrethanat dhe një zgjedhje e sforcuar për të vajtur. Brenda profesionit, pa dal nga profesioni. Duke dashur ta shoh kështu, kam dashur ta shikoj gjithmonë gotën plot. Dhe në përgjithësi kështu funksionoj. Edhe sepse mendoj që në çdo profesion ka të mirat e veta dhe ke çfarë ti marrësh, dhe në qoftë se ajo ka të mirat e veta dhe ka çfarë t'japi, do të japi edhe satisfaksionin. Sigurisht që është konsumuese kur ke një emision ditor dhe ti duhet jesh për ditë por është e bukur kur ke gjëra të veçanta që ti vërtet mund të ndikojë ajo ideja jote, krijimtaria jote, mënyra se si mund ta ndërtosh. Po kur janë gjëra të përditshme, janë standarde dhe është punë rutinë, po themi. Nuk është se beson tek misioni edukues i televizionit. Nuk është çështje se besoj, televizioni e ka për detyrë ta ketë, por sa e bëjmë sot, kjo është e diskutueshme. Shumë e diskutueshme. Shumë. Ka influencë mënyra se si neve trajtojmë televizionin sot në shoqëri, në mënyrën se... Unë mendoj që dashur pa dashur dhe nuk e kuptoj pse është kaq ndikuese. Nuk e kuptoj çfarë ndodh që ndikon kaq shumë këto klikimet, dhe që për këto klikime ne duhet të nxjerrim gjën më
të çuditshme, të mundshme, duhet të nxjerrim gjën më të pamundur që ne t'i marrim këto klikime. Dhe unë nuk mendoj që televizioni duhet ta bëjë këtë gjë. Ti je mami i dy vajzave, të cilat të dyja pak a shumë janë në adoleshencë. Njëra në adoleshencë. Njëra po del, tjetra po hyn. Do një në atë fashon. Qa ndikimi ka televizioni dhe rrjetet sociale, tek rritja e vajzave dhe tek ty në raport me to? Për fatin tim të mirë, gozat e mia, për fatin tim të mirë. S'mund ta them, po mbase ka ndikuar pak nga pak ditë për ditë, Sabin, se neve duke folur, dhe pa kuptuar ato e marrin orientimin në lidhje me pjesën e formimit. Vajzat e mia nuk shohin televizor. Pëlqejnë të shohin filma, pëlqejnë të shohin seriale, Netflixi na ka kënaqur. Sidomos Tina, nga që studion kinezishten, shef serialet aziatik shumë. Sigurisht e vogla është çik për të rrequr edhe tek të TikTokut, e kështu, por që unë jam gjithkohon që i flas kundër. Po jo se kjo ka, ajo përpiqet të mbinde, se kjo ka këtë gjë, unë mësoj nga kjo, se i thëmë çfarë mëson ti nga kjo gjëra. Po ja, unë mësoj se shiko kjo po bën këtë dhe për të më treguar që vërtet shikoj gjërat mira në TikTok, para 2 ditësh më thoshe, shiko, kjo merr rroba të vjetra, i bën një model, i pret në këtë formë dhe bën veshje të reja, dhe donte të më binte që shiko, unë shikoj gjëra të mira në TikTok. Ka edhe proces edukativ. Po, por dhe nuk e shmang dot. Është një gjë që sado që unë luftoj dhe kam lënë, nuk është që bëhem kategorie dhe ti them ti s'ke për ta prekur TikTokun, se nuk dua, sepse mendoj që sado të lodhem unë është e kotë. Ajo ka hyrë tashmë dhe do marri. Thjesht unë përpiqem që ajo të selektoj dhe të zgjedhi atë që është edukative dhe e mirë për të. Të di të zgjedhi çfarë të shikoj. Mendoj që si prindër duhet jemi në këtë pikë. Thjesht i orientojmë çfarë duhet të shohin, se ne nuk i ndalojmë dot që ato ta shikojnë. Dhe nëse unë do ja heq nga telefoni, do vi një moshë që nuk do ja heq dot, po do ta kërkoj ke shoqja. Kështu që më mirë diçka që unë ja kontrolloj, sesa diçka që nuk e di se ç'bën jashtë shtëpisë. Ka qenë pikë kthese smundja e Gencit? Në ç'kuptim? Në jetë, në mënyrën se ke perceptuar gjërat, si ke jetuar, në funksionalitetin e familjes, në gjithçka. Ka qenë pikë kthese? Jam munduar shumë fort, Sabina, që te ky funksionaliteti i familjes të ndikoj sa më pak. Dhe mendoj që ja kam arritur. Ja kam arritur aq sa mundet të arrijet, sepse për fatin ton të mirë, Genci është shumë mirë, vazhdon punën që ka patur, bën punën që e do, se Genci e ka jashtëmase të domosdoshme dhe unë problemin tim më të madh e kisha nëse ai nuk do shkonte në akademi, sepse ai do ta vuante jashtëmase këtë pjesë, ai mosimdhënien e do pafund. Ai është vetja, është rehat, është në shpinë e vet, nëse është në akademi dhe auditor me studentët. Dhe për fatin tim të mirë dhe të tij, timin dhe ti, ai është aty, e bën këtë gjë. Sigurisht do doj kohën e vet, sepse është një proces që do kohë, edhe në konsulta me mjekët, mos prisni, na kanë thënë që gjëja të ndodhi sa më shpejt. Je i lodhur? Në momentet caktuara po, e ndjej veten të lodhur, po nuk dua t'ja ushqej vetes. Dua t'ja largoj. Nuk më pëlqen dhe nuk ka pëlqyer asnjëherë të bëj viktimën. Në sensin që u lodha, nuk shtyhet më, është kjo kështu, është kjo ashtu. Unë mendoj që çdo njeri ka lodhjet e veta në jetë. Çdo njeri ka sfidat e veta. Duhet me qenë dhe sinqert ndonjëherë me veten kur jemi të Po lodhur. duhet me qenë të sinqert. Pse duhet me qenë mbi njerëz? Po jam dakord, po nuk më zgjidh gjë. A kuptoj. Çfarë do më zgjidhi? Ja thash, do më dëgjojnë. Faleminderit. Po ndoshta dhe vetes, jo thjesht tjerëve. Po me veten unë mund të them shumë gjëra. Por vetes pastaj i them edhe këtë gjë tjetër. Që? Sepse që do ta kapërcejmë, do ishte një moment, gjithkush i ka të vetat në jetë, do e kapërcejmë dhe përpiqem të gjej forma për ta kapërcyer. Do thuash ti si, shiko, se jeta është bërë shumë e vështirë edhe në situatën që je, me 2 fëmijë që janë në fazë rritje dhe kanë nevojë për investim, të duhet edhe më tepër buxhet. Përpiqem, luftoj, aplikoj, punoj, përpiqem të bëj një gjë tjetër ekstra, përpiqem çfarë mundësie më vjen ta shikoj që të gjej formën tjetër edhe brenda meje, mos cënoj atë figurën që dua të ruaj unë,
dhe ta bëj. Domethënë, përpiqem të gjej forcat, kudo që të jetë të gjej një formë, një mënyrë. Domethënë nuk rri që të shkoj vetëm bëj atë punën edhe vi. Përpiqem të gjej, përderisa unë jam e shëndetshme, jam e fuqishme, jam kreative, mund të bëj, atëherë luftoj. Sepse mendoj në të kundërt, po ndeta pasive, çfarë do fitoj? Ky podcast quhet Ajo. Dhe është ajo për të folur për të gjitha ato gra, vajza, për një dimension ndoshta edhe tjetër, jo thjesht ky mainstreami diskutuarit mbi gjërat interesante, po edhe për ato të vërteta që ndoshta jo të gjithë jemi të gatshëm t'i dëgjojmë apo t'i rrëfejmë apo t'i mirëpresim. Nëse ti sot do doje të rrëfeje diçka, nëse ti sot do doje të thoje diçka vajzave tua, vajzave që po të ndëgjojnë, që do ishte ajo, gjë që do e nënvizoje dhe që për ty është e rëndësishme, që mbas 20 vitesh njerëzit do e dëgjonin edhe ti do e kishe lënë si një trashëgimi apo testament sot? Unë si natyrë jam shumë luftarake. Edhe nuk dorëzohem. Mund të ndorëzohem në ndonjë moment kur e shikoj që s'është momenti, po brenda vetes unë gjithmonë e mbaj edhe nuk është që e hedh. Dhe duke qenë që unë vetë kam funksionuar kështu, mendoj që nëse ti beson që ke një potencial, që ke një kapacitet, që ke një vlerë tënde, dhe je në gjendje që me këtë forcën tënde të mund të ndryshosh qoftë edhe 1, 2, 3 gjëra, është gjë shumë e mirë, dhe pse mos ta bësh, sepse gjërat mendoj që vijnë efekt zinxhir. Në qoftë se unë do ta transmetoj këto te vajzat e mia këtë do ta konsultojnë, do ta diskutojnë me shoqet e veta dhe gjërat do vinë në mënyrë zinxhir. Thjesht të besojnë ke vetja dhe besojnë te forca e ndryshimit. Potencialin e tyre, të besojnë që edhe me një gjë të vogël ato mund ta bëjnë ndryshimin. Edhe te dikush mund ta bëjnë ndryshimin. Domethënë thjesht mos të dorëzohen dhe mos të jeta ka sfida nga më të ndryshme dhe mos të mendojnë që u lodha, u përpoqja, por si ja dola. Në qoftë se unë do ta mjaftoja veten time me këtë si ja dola, unë nuk do t'ja kisha dalë për të. Kështu që mendoj që thjesht të besojnë që kanë potencial të ndryshojnë. Dhe e kanë. Të besojmë te forca e ndryshimit. Shumë mesazh i bukur. Edhe mendoj që sot më shumë se kur kemi nevojë për këtë mesazh. Të besojmë te forca e ndryshimit që vjen si fillim tek vetja dhe pastaj tek tjerët. Po, neve mendoj që duhet të kultivojmë çike edhe këtë, Sabina, pranueshmërinë. Ne kemi një lloj natyre që e kemi të vështirë ta pranojmë tjetrin për atë që është. Si shoqëri flet. Si shoqëri. Pra duam që tjetri të jetë brenda kornizave që ne duam. Jemi në çik paragjykues shumë si shoqëri. Ne mund ta shikojmë një XY person në një moment të caktuar që ai mund mos jetë në një moment të mirë të vetin. Dhe ne aty e etiketojmë, aty e vullosim, që është 1, 2, 3 kështu, po prit. Jep mundësi tjetrit. Pse duhet të jesh kaq kategorike? Nga se vjen kjo? Mos mbase se njeriu shiko, ka të bëjnë ne si shoqëri, nuk duhet të harrojmë çka kemi kaluar, si jemi edukuar, si jemi brymosur, nga kush prindësh jemi rritur në kuptimin jo se kanë qenë negativ, por nga çfarë ishte e tëra si shoqëri dhe gjithë gjëja bëhej për hatër të gjithë shoqërisë. Dhe shumë pak mund të kenë qenë ata që e stimulonin apo e orientonin fëmijën e tyre bëj atë që ndjen ti dhe çfarë është e rëndësishme për ty. Sepse në pjesën më të madhe të shoqërisë, në vitet të pakta që kemi lindur dhe kemi jetuar, ishte kjo është turp, kjo është kështu dhe unë e kuptoj çfarë do me thënë turp. Çfarë është turp? Dhe unë këtë gjithmonë e them edhe sepse unë jetoj edhe me mama në Gencit. Mama e Gencit jeton me ne. Dhe shpesh herë dëgjoj që ja thot vajza, mos e bëj këtë se është turp. Po ti them, po pse ja thua? Po çfarë është turpi? Do të duhet të edukosh dy breza. Dhe ne ndërkohë jemi ndërmjet. Sanduiç, brezi sepse unë nuk dua që është ajo që më as ta lëndoj, po as patjetër, po dhe fëmijës tim nuk dua ti ushqej këtë turpi, çfarë është turp? Dhe duke qenë kështu mendoj që dashur pa dashur ka qenë një shoqëri kompleksive, me komplekse.
dhe të ndërtuar me stereotipe në kokën e tyre që një vajzë, një grua është e mirë me 1, 2, 3, 5 gjëra. Dhe ti nuk mund të konceptosh një vajzë me një temperament që e thot një gjë në momentin e caktuar dhe ti direkt e paragjykon. Ajo? Dhe kemi shumë problem të pjesën e pranueshmërisë. Dhe mua ajo që më vjen keq, dhe që mua edhe më ka ndodhur dhe jam hasur, është pikërisht kur është një grua që ja bën një gruaje këtë gjë. Jo se dua ta pranoj kur e bën një mashkull, po edhe e kupton mos kuptimin. Që jemi natyra të ndryshme, jemi universe të ndryshme. Ai lufton për treguar që shiko se jam unë më... Po kur jemi të dyja njësoj dhe ti ma bën mua, do me thënë kjo sidomos pranueshmëria e gruas kundrejt një gruaje tjetër, kjo më duket. Ka një shprehje Madeleine Albright që unë përgjithsisht e kam si busull, e cila thot ka gjithmonë një vend në ferr për gratë që nuk ndihmojnë gratë, ose për gratë që paragjykojnë gratë. Edhe, po mirë, le ta mbyllim këtë episod podcastit me një mesazh për gratë që të duan gratë paktën, ta nisim nga kjo. Ore, ta pranojmë tjetrin, është gjë shumë e thjeshtë, pranoje tjetrin ashtu si është. Ai nuk do të ndikoj ke ty, as unë nuk do të ndikoj tek ty. Neve bashkohemi në një interes, në fund të ditës janë ca interesa që dhe na bashkojnë. Ose janë ca misione, mos themi fjalën interes, janë ca misione që na bashkojnë. Atëherë, hajde të bëjmë këtë gjën. Eja të bëjmë këtë mision, këtë gjën e mirë që i shërben dikujt, se nuk bëhen gjërat të përfitoj unë. Jo, unë transmetoj, unë trashëgoj, unë duhet i shërbej dikujt. Do me thënë, unë kam përgjegjësi të jem një shembull i mirë për ta trashëguar. Dhe këtë gjë duhet ta bëjmë të gjithë bashkë. Unë nuk marr përsipër të ndryshoj Sabinën apo Sabina të më ndryshoj mua. Në momentet caktuara unë kam një mendim, pse duhet t'i ndikoj unë ose Sabina mua që mos e mendo ti kështu se kjo gjëja është gabim. Më lart të jem gabim. Unë pastaj do kem edhe pasojat apo dhe përfitimet në bazë të asaj që mendoj. Të pranojmë, ka vend për gjithë në këtë botë. Ka vend për gjithë në këtë botë. Eni, faleminderit. Faleminderit, mos u bëra shumë llafazan. Jo, zemra ime. Ishte fantastike. Je vërtet një vajzë e mençur. Unë kam qejf të them vajzë, se unë gjithmonë kokën time të shoh si një vajzë. Kise ke densa më bëhet shefi mua që më thua vajzë. Faleminderit. Faleminderit ty. Jemi brenda misionit, bravo. Që fama. Mira.